BMW seria 3 është nga makinat më të përhapura në botë, por edhe në Shqipëri ka jashtëzakonisht fans. Normalisht ata që duan një BMW duan një guidë sportive, duan linja elegante futuristike. Sot do të provojmë një model 2.0 diesel me kambio automatike. Është një berlinë perfekte me ngjyrime sportive. Do ta provojmë sot në Scan Motors. Kjo seria 3 është e vitit 2007, që do thosë është E90. Por duhet kemi parasysh, kjo makinë është pasarsja e E30-s, BMW-ja e parë e vogël sportive. E30-a, një mit, një legjend për sa i përket shtëpisë Bavarisë. Gjithmonë kanë ardhur duke evoluar, dhe jo vetëm për sportivitetin e tyre. BMW-ja bën një berlinë ekskluzive. Një berlinë që ka me shumicë çdo gjë, sidomos sportivitetin, luksin, dizajnin, teknologjinë. Kush njeh markën e BMW-s absolutisht e di që këtu favorizohet mbi të gjitha se sa sport është makina. Por është një lloj sporti komod. Zakonisht makina sportive nuk janë komode. BMW arrin që të bashkojë gjithmonë sportiven me komoden. A mund të ecim shpejt dhe të jemi njëkohësisht komod? BMW i afrohet shumë këtij koncepti. Ndryshe nga të gjitha makinat e tjera të shtrenjta. Ai që zgjedh një BMW normalisht do pikërisht ndjenjen e guidës. Dhe për sa i përket rrugës, me këtë makinë mund të thohet shumë mirë, shumë shpejt, shumë kollaj, shumë lehtë. Me këtë makinë mund të sulmohen kthesat, sepse timoni është direkt. Ngjitja, kapja e gomave, edhe pse është vetëm me diferencial mbrapa, është fantastike. Studiohet shasia për të bërë një makinë që ngjit në asfalt. Mos prisni që kjo makinë të ketë një amortizim super për sa i përket parregullësive të asfaltit apo gropat. Kjo makinë në tërsi ka një amortizim sportiv që të lejon që ti të mbështesësh makinën me shumë kilometra në orë në kthesë, të mbash një trajektore ideale. Të gjithë ata që ngasin një BMW e di shumë mirë se për çfarë po flas. Gjitha BMW-t, jo vetëm kjo seri 3, janë dinamike, lëvizin mirë në përkthesa. Nuk kanë inerci. Nuk diskutohet që ecën më mirë se sa rivalet e saj, Mercedes C apo Audi A4. Motori në modelin e sotshëm është një 2.0 diesel me 4 cilindra. Zakonisht BMW edhe motorët 2.0 në të kaluarën i bënte me 6 cilindra, por këtu jemi me një common rail 163 kuaj fuqi. Ecën fort, harxhon relativisht pak naftë, ka shprehje të fuqisë që nga 1500 deri në 5000. Makinat e naftës kanë pak xhiro, kanë vetëm 5000 xhiro. Por ama e shprehin më një herë. Shqipëria është një vend ku makina e naftës ecën më bukur se sa ajo e benzinës, sepse ka plot malore, sepse ka plot kthesa dhe ndaljen nga kthesa dhe sidomos malore. Nafta e ka gazin me një hershëm. Ky sotshmi nuk ka të sharë, motorët e BMW-së mbahen si motorë që nuk prishën sa do kilometrë që të bësh, sa do shpejti japësh, sa do të asforcosh motorin. Kam problemet e tyre, sidomos me pjesën e ngrohjes apo ftojes, me pompën e ujit, me problemet e radiatorit, por le themi që pëse ti më mban sistemin e ftohjes, kjo BMW mund të ecë pa fund. Kamja është fantastike, është një automatike, por marshët ndrohen pas një lloj problemi. Normalisht ka modalitetet e saj manuale, ku nëse jep levës përpara është minus dhe nëse jep mbrapa është plus. Favorizohet guida në pistë, sepse kur shkon dhe frenon e ke më lehtë ta shtypësh përpara. Pastaj kur ecën e shtyp mbrapa. I vetmi defekt deri tani është se zhurma e motorit hyn pak në kabinë. Kjo është normale për motorët e vegjël me 4 cilindra. Nëse ky model do të ishte një 330 me 6 cilindra, atëherë zhurma e motorit është më e qetë. Por motorët e vegjël marrin më shumë xhiro dhe rrjedhimisht hyn brenda në kabinë pak zhurma. Arsye tjetër
është një common rail edhe bën pak më shumë zhurmë se motorët e vjetër turbo diesel. Por nuk është asgjë kjo zhurmë me atë çfarë fitojmë. Një motor me common rail, ashtu sikur të thash, ecën fort dhe harxhon fare pak. Interiori i çdo BMW-je është i veçantë. Dizajni i bavarezve ka qenë gjithmonë me linja të thjeshta. Në brëndësi gjej materiale ergonomike të shkrira plot harmoni në çdo detaj. Crosscoti duket i thjeshtë, por në këtë Berlin të vogël ka çdo gjë që duhet për të bërë një udhëtim të rehatshëm dhe shumë komod. Bagazhi është gjithashtu me plot hapësirë dhe mund të mbajë dy valixhe të mëdha udhëtimi pa asnjë problem. Linjat janë sportive dhe kjo seri 3 duket nga larg që format anojnë më shumë nga sportiviteti se sa nga eleganca. E90 është eksaktësisht siç duhet të jetë një seri 3, as e vogël dhe as e madhe, as shumë sportive, as shumë komode. Me pak fjalë, ajo është me të vërtetë një pasardhëse e denjë e konceptit që ka lindur në vitin e largët 1975. Volkswagen Golf është makina më e shitur në Europë prej dekadash. Por një tjetër makinë është njësoj si Golfi, ndoshta edhe më e mirë vetëm se kushton më shumë. Audi A3 ka dalë në prodhim që në 1996 dhe vazhdon edhe sot të mbajë një standard të lartë për sa i përket makinave kompakte. Audi A3 prej vitesh është një makinë nga më të mirat e të vogleve. Pse është më e mira? Sepse është më luksoze, është më komode. Një prej makinave më të shtrenjta për sa i përket kësaj kategorie. Vetëm Mercedes dhe BMW mund të ofrojnë stile të ngjashme. Por Audi tashmë e ka sjellë në trend që një makinë e vogël mund të jetë edhe komode deri diku edhe luksoze. E pajisur më së miri me çfarë ka nevojë një berlinë vërtet. Dhe kjo është e segmentit B, nuk është një veturë tradicional. Tashmë Audi është trend, është moderne, sidomos në Shqipëri pëlqejet shumë. Ky A3 i sotshëm, modeli vitit 2011, nuk ka asgjë çfarë nuk ka një A4. Thjesht sakrifikon vendet e pasagjerit mbrapa. Një makinë super, një makinë që mund të bëjë gjithçka. Sot do ta testojmë në Scan Motors për ju. A bën për qytet? Sigurisht që po. A3 ofrohet me motor nga më ekonomikët e deri tek sportivja S3 që është 4x4 dhe turbo benzina. A bën për udhëtime? Natyrisht që me A3 mund të udhëtojmë shumë komod në çfarëdo lloj kushtesh atmosferike. Sa po futesh brenda një Audi, në çfarë do lloj Audi? Kupton se sa ka ecur kjo markë gjatë këtyre 20 viteve të fundit. Kujtojmë që në vitet 80-90 Audi ka qenë një makinë, okay, makinë gjermane, makinë si gjithë tjera. Ja kaq tani e ka ngritur shumë lart niveli. Makinë luksoze, makinë prestigjioze. E bukur është sepse i jep një çmim që ja vlen, një çmim jo të mbivlerësuar. Pa ti mund të kesh komoditetin e mundshëm, luksin e mundshëm, facilitetet, materialet që përdoren, dizajni fantastik. Është njëkohësisht edhe thjeshtë edhe moderne, po qofse e vret mendin, shumë e vështirë që të arrish një gjë të tillë. Zakonisht gjërat moderne janë të komplikuara, ta bësh të thjeshtë. Çdo gjë perfekte
linjat kanë harmoni, kabina është të mirë pret, sediljet, gjithë pjesa tjetër fantastike. Për sa i përket rrugës pastaj, ky model nuk është 4x4 dhe ecën fantastikisht mirë. Timoni është milimetrik, e çon aty ku do ti. Amortizatorët perfekt, frenat super të fuqishëm, traction control, të gjitha janë nivellet më të lartë. Dhe jemi në makinë të kategorisë B, nuk jemi në makinë as C, as më lartë. Kambi është një C, tip Tronic. Audi ka vite që e përdore, e merë nga Volkswagen. E dy freksione, fantastik. Motori 1.4 TFSI merë gaz me njëherë. Minimumi duke sigurisht 1.6 e lartë. E bukura është që vitet e fundit këta motorët vegjel kanë dhe torque. Është moment i shpërthimit. Ate që kanë nafta pikërisht. Makinat me naftë e marrin gazin për njerë, benzina do të gjiro. Sidomos malore, gjyëtësitet është me shumë gjiro. Për në qëpëse jesën me shumë gjiro, makina bëhet nervoze. Nuk është kulmi i komoditetit. Ndoshta, normalisht për ata që i pëlqejnë makina sportive, duan dëgjojnë ato zhurmë, ato gjiro që kalojnë 7.000-8.000 gjiro. 1.4 TFSI, perfekt. I lidhur me këtë kambio, është absolutisht nuk i mungon asgjë. Me gjitha stabiliteti është fantastik dhe imagjinoni nuk është as 4x4. Është si e ngullur mishina makina. E ngullur në asfalt. A është e bukur? Gjykojeni vetë. Në versionin me 5-dyer hatchback, A3 është një nga makinat më të bukura në kategorinë e vetë. A3 vjen serie me një interior modern dhe shumë cilësor. Hapësirat janë të bollshme dhe versioni sotshëm ka ekranin multifunksional, kambi automatike, klima bizonale e të tjerë e të tjerë. Materialet e përdorura janë të përzgjedhura me kujdes. Sediljet super të rehatshme, si për shoferin, ashtu edhe për pasagjerin. Bagazhi është i bollshëm dhe me uljen e sedileve mbrapa krijohet hapësirë për të transportuar objekte shumë të mëdha. A është një makinë familjare? Sigurisht që po. A3 shkëlqen në çdo aspekt. Çfarë makina? Audi A3 e vitit 2011. Audi ka vite që ka ngritur shumë lart nivelin. Komode, e qetë, sidomos nga brenda super silencioze. Ka makina po të familjes së Audit, Seat, Volkswagen, por materialet brenda nuk janë cilësore dhe ti ndjen zhurmat brenda. Me këtë mund t'u thosh, mund t'bësh udhime të gjata, super silencioze, komode, ekonomike, ashtu sikur se thash. Një nga makinat më të mira për sa i përket vlerës që përfaqëson. Nga makinat e vogla, është me të vërtetë në piedestal. Eksaktësisht përpara një shekulli në Europën e viteve 20 ishin në mod makinat e shtrenjta dhe orët e rralla prej floriri. Le të themi që bota pak ka ndryshuar në këtë drejtim.
makinat miliona dollarshe janë ende në mod, ndërsa orët e vjetra jo dhe aq. Atëherë edhe njerëzit ishin të apasionuar, pas shpejtësisë, idealist, kërkonin sfida. Sot nuk mund ta themi të njëjtën gjë. Çdo gjë ndryshon në botë kur kalon kaq shumë kohë, por në botën e makinave ka një përjashtim. Një markë që lindi në 1919 mban të njëjtin imazh, të njëjtin stil, eksaktësisht të njëjtin qëllim. Ajo u prodhua nga njerëz të veçantë për njerëz të veçantë. Sot në Scan Motors do të provojmë një Bentley dhe besom në një gjë miqtë e mi. E veçanta nuk del kurrë nga moda. Misioni i sotshëm në Scan Motors është që të bëjmë të paktën 500 km. Me minimumin e gazit, qetësia mbizotron brenda në kabinë. Motori 6000 kubik nuk ndihet fare. Ama nëse shkel pedalin deri në fund, 12 pistonat fillojnë dhe këndojnë, duke performuar muzikën më të bukur që kemi dëgjuar deri tani. Continental GT Speed është konceptuar për këtë gjë, është ndërtuar për udhëtime të tilla, është pajisur të ecë shpejt, ose më mirë të themi, të fluturoj ulët. Që në 1919-ën W.O. Bentley, një aventurier i apasionuar pas shpejtësisë, filloi që të blinte makina franceze për t'i futur në garë. Bentley Boys në 1920-1930 ishin një grup shokësh të çmendur pas shpejtësisë, u futën dhe dominuan në Le Mans me këto makina të mëdha 8000 kubik që atëherë. Kjo është historia e Bentley-t, një histori që vazhdon sot tek sa ditë. A mund të jetë një makinë super luksoze, super sportive? E jashtëzakonshme çfarë kanë arritur në gjithë këto vite, në një shekull. Nga vitet 30 me 90 ata bashkëpunuan me Rolls-Royce, që nga 2003-shi pjesë e grupit Volkswagen. Bentley ka mbetur britanike 100%. Në fabrikën e tyre në Angli, rreth 4000 punonjës bëjnë makinat me dorë. Nuk është e lehtë që të bësh makinat me dorë sot e kësaj dite. Kostot janë të jashtëzakonshme. Po për sa kohë ata gjejnë klient për të blerë një Bentley, që janë jashtëzakonisht shumë të shtrenjtë gjitha modelet. Kjo makinë tashmë është bërë një objekt koleksion. Bentley Continental GT është makina më e përdorur nëpër videoklipe nga 2003 deri më sot, sipas MTV-s, kanalit më të madh muzikor. Pa çfarë lloj statusi ka ky mjet? Continental GT atëherë është konceptuar që të ecë midis kontinenteve dhe të ecë shpejt, të udhtojë, të bëjë një udhtim të shpejt dhe jashtëzakonisht komod. Absolutisht komod. Këtu brenda sa po hypen, e ndjen veten sikurie një pilot avionesh. Continental GT, që do thot Gran Turismo.
modeli i sotshëm është i jashtëzakonshëm. Është Continental GT Speed. Nga vet emri, shpejtësi. Kjo makinë 6000 kubik. Motori W12, jo V12. Janë 2 V6 të bashkuar, 2 motor V6. Pra kemi 12 pistona, 3-3-3-3. I kërish si motorët e avionëve, dikur. Ngrihet kjo makinë mbi platformën e Volkswagen Phaeton. Imagjinoni pak, limuzinës më të madhe të shtëpisë Volkswagen. Dhe kjo është një kupe. Është e gjatë, është e madhe, ka vend. Bagazhi është super i madh. Këtu brenda ndjen erën e lëkurës. Këtu brenda dashurohesh me detajet prej argjendit, me karbonin në këtë model Speed. 650 kuaj fuqi. Kamera automatike me 8 marshe. Mund të ndrohet tek leva, e çon sport. Por nuk e kuptoj kush mund ta përdor levën kur ka këto dy leva në timon. Fashë duket vetja pilot. Me këto leva të duket vetja super pilot. Çfar pamje, çfar trashëgimie, çfar detajesh. Bentley-t janë nga të paktat automjete që montohen me dorë. Sedilet të mirpresin dhe marrin formën e trupit tënd. 12 orë në timon dhe asnjë lodhje, as pak dhimbje shpine. Ngrohje, ftohje, masazh. Dy sedilet e para kanë një komoditet të tepruar. Në bord gjejm lëkurë nga më cilësoria në botë. Gjejm karbon dhe detaje të kromuara ose argjend në këtë model. Continental GT mund të ngrihet dhe të hyjë në rrugë të pa asfaltuar. Amortizatorët forcohen ose zbuten sipas dëshirës. Pak makina ka në botë që mund të ecin me 330 km/h dhe pastaj mund të dalin edhe jashtë rrugë. 650 kuaj fuqi. Sa po shtyp gazin. Duhet përballesh vetëm me një gjë. Me marrjen e patentës, me grisjen e saj dhe hedhje. Nuk ka patent që respekton këto limite. Vetëm në për autostradat e Gjermanisë mund shijosh këtë lloj udhëtimi të shpejt, supersonik do thoja, ashtu si në një avion. 335 km/h. Kjo makinë nxjerr sa hapë mbyllësit. Nga 0 në 100 në 3.5 sekonde. 4x4 në këtë makinë punohet pothuajse vetëm me diferencialin mbrapa dhe diferenciali përpara hyn punë vetëm kur makina detekton apo ndjen në rëshqitje. Kush është ai që mund të blejë një Bentley? Kush është ai që nuk blen një Mercedes? Nuk blen një Audi? Duhet të jesh një njeri i veçantë që të blesh një Bentley. Duhet të jesh i apasionuar pas historisë. Bentley Continental GT. Makinë ikonë e dizajnit. Makinë që e përdorin VIP në të gjithë botën. Rockstar. Personazhe super të njohur, po në Shqipëri, po të ma falin mua, nuk e mbaj dot, sepse do karburantin me vete.